mëngjesi sërish të gjithve, jemi rikthyer drejt për së drejti në studion e ABC së mëngjesit, ora është 8:42 minuta dhe në këtë moment do të flasim për infertilitetin tek çiftet e reja. Me ne në studio është bashkuar doktor Marcel Haxhia, mjek embriolog. Mirëmëngjes dhe mirë se vini, doktor. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Infertiliteti, çfarë mund të themi se e shkakton këtë? Cilat janë arsyet më të shpeshta të infertilitetit tek çiftet e reja? E para vet fjala infertilitet nën kupton një çift kur kryen marrëdhënie të pambrojtura për një vit dhe nuk vjen shtatzënia. Në këtë moment, në momentin që nuk vjen, atëherë drejtohen te mjeku specialist, i cili bën një ekzaminim të të gjithë aparatit riprodhues, si të femrës ashtu dhe të mashkullit dhe mundohet të gjejë ku është problemi. Në momentin që gjendet problemi dhe propozohet zgjidhja në varësi të tij. Po infertiliteti është mbi një vit marrëdhënie të pambrojtura dhe shtatzënia nuk vjen. Kjo është tek femrat, kur femra është 9:35. Kur është mbi 35, konsiderohet mbi 6 muaj. Do me thëmë, periuda duhet, është me shkurtër, është me shkurtër. Pas, që duhet drejtohet e specialisti, pasi dhe mosha e gruas është shumë e rëndësishme në këtë fushë. Pse është mosha shumë e rëndësishme? Ka të bëj me zhvillimi biologjik. Po, eksakt. Do në qovë se spermatozoidet e mashkullit prodhojnë vazhdimisht gjatë gjithë kohës, edhe atyre u bie cilësia me kalimin e moshës. E, kuptoj. Por tek femrat, vezorja është që në lindje, dhe është e programuar që në lindje që të prodhoj një sasi caktuar vezësh. Dhe vezët e prodhuara në moshë mbi 35, janë aty që në lindje, dhe janë nën faktorin toksik të ambientit jashtëm, të ushqimit, okay, gjitha dhe... Mundësia që të kenë probleme është më i madhë. Prandaj është rëndësishme veza. Dhe në qovë se konsiderojmë... E që të bëm përshtypja është se ju i kërkoni takimet në qift. Pra, duhet vi qifti. Shumë rëndësishme. Gjë që do të thotë që ky mentaliteti shqiptar që e kam gruan, ajo e ka fajn, në mëndë se nuk po përdor shprej në Shqipë se shumë e ashpër, nuk është i vërtet. Në mëndë se fajn më të këtë burit. Totalisht jo e vërtet. Mundësia që të kenë probleme është 50-50. Fajn, do më thënë, ty... Problemin, do thosha, unë një fajn. Gjithsesi duhet ju them që ka ndryshuar kjo me kohën, nëse para 10 vitesh vinte vetëm gruaja dhe burri që të bënte një analizë spermograme, domethënë duhet binde një muaj nga gruaja ose nga mjekët, tani vjen ai përpara dhe kjo ka ndryshuar, më besoni që ka ndryshuar shumë. Ajo që mund të them unë është që shohim gjithmonë kemi marrë atë sindromin e vendeve të zhvilluara, që gjithmonë më shumë shohim çifte në moshë të madhe, të cilat vinë paraqiten te ne. Dhe duam apo s'duam ne, është më e vështirë për t'u zgjidhur. Është më e vështirë për t'u ndihmuar. Ja, të mendosh që unë kam qenë shumë i ri, ëh. Domethënë, ata shokët e mi më vonë janë bërë me fëmijë, domethënë. Nëse ne shohim brezin përpara nesh, të gjithë po ti pyesim, të gjithë kanë pasur brenda të 30-tave, kanë pasur fëmijë. Po. Do të thënë, kush ishte pas 30-tave, ishte lënë. Zakonisht mosha ideale që është 25 vjeç për meshkujt. Për meshkujt dhe për femrën, do të thënë. Për zonjat akoma ulet në atë kohë. Kjo ka ndryshuar dhe është sindromi i gjithë vendeve të zhvilluara. Doktor, ndodh për shembull që një çift mund të ketë një fëmijë dhe në përpjekje për të bërë një fëmijë të dytë, has në pamundësi ose në vështirësi dhe drejtohet në klinika private apo që kanë ardhur në spitalin Hygieia. Ka pasur raste të tilla. Dhe çfarë mund ta shkaktojë këtë infertilitet për një fëmijë të dytë? Ky quhet infertilitet sekondar dhe njihet nga ne. Të gjithë çiftet që kanë një fëmijë dhe për X arsye nuk u vjen fëmia e dytë, quhet infertilitet sekondar. Dhe arsyet që mund të jenë janë të ndryshme. Për shembull, parametra e spermës kanë ardhur duke ulur tek mashkulli. Për një X arsye, një trajtim mjekësor që mund të ketë pasur, tek gratë për shkak të ndërhyrjeve ndryshme mund të ketë ndodhur bllokimi tubave. Mund të ketë kaluar shumë vite dhe në momentin që ata janë gati për të pasur një fëmijë, nuk vjen për shkak të uljes së cilësisë së vezëve. Domethënë arsyet mund të jenë të ndryshme, po ekziston kjo dhe është e vërtetë dhe ne e shohim gjithashtu. Njifet është infertilitet sekondar. Po, infertiliteti është diçka që kurohet, mund të pish ilaçe, trajtohet me dieta ushqimore, apo është një gjë që nuk e zgjidh dot? Varet. Domethënë është nuk mund t'ju jap një përgjigje të përgjithshme për këtë, pasi varet nga problemi që shkakton. Okay. Nëse problemi është mekanik, tubat, nuk e kuron dot, nuk e zgjidh dot. Kjo është vetëm fekundimi in vitro, ai që e zgjidh, duke anashkaluar tubat, duke bërë bashkimin jashtë trupit njeriu. Dhe duke vendosur embrionet mbrapsht në mitër. Në qoftë se është problemi i parametrave të spermës, atëherë kjo mund të tentohet si fillim me mjekim,
por nëse nuk funksionon mjekimi, atëherë kalohet në zgjidhje të tjera. Ajo që është më rëndësi për tu përmendur është që zgjidhja e infertilitetit nuk është vetëm fekundimi in vitro. Sepse të gjithë mendojnë që po prandaj. Po shkove te klinika është in vitro. Jo, është vetëm në do thosha 10-15% e rasteve. Në rastet e tjera ka mjekime, nëse gruaja ka vezore polikistike për shkak, që e ka ciklin e çrregull, që e vjen cikli një në 3 muaj, do thotë që nuk çel vezë. Ne ja rregullojmë mjekime që të gjejmë momentin kur çel vezat dhe i themi burrit nisur. Pra, ju keni një gamë të gjerë i bie, domethënë veprimi, sepse me thënë drejtën edhe mua, domethënë aty më shkon mendja gjithmonë tek in vitro. Tek in vitro. Patjetër, sepse ajo është ajo që flitet më shumë, ajo që marketohet më shumë. Por nuk është kjo. Domethënë ne kemi një gamë të gjerë trajtimesh që mund ta zgjidhim shumë kollaj në rrugën më natyrale të mundshme. Tentohet, nëse nuk arrijet kjo, shkohet fekundimi vitro. Ta bëj pyetjen invers. Vjen një çift i cili kërkon fëmijë, domethënë është përpjekur, nuk ja ka dalë dot, edhe sa të vjen klinik thot in vitro. A. Po. E ka kërkesë. Ekziston. Domethënë duaj in vitro për qef, për lux, nuk është in vitro lux. Nuk është lux. Nuk është lux. In vitro është një procedurë mjekësore e cila rekomandohet në bazë të indikacioneve të caktuara. Do të thotë që një çift nëse vjen dhe dua ta bëj in vitro sepse u zgjova dhe dua shtatzani shpejt dhe tani nuk u rekomandohet. U rekomandohet zgjidhje më të thjeshtë. Bëni me mouse. Jo, nuk është. Shikoj, ky është një problem që ka një debat shumë gjerë për këtë. Dhe në ligjin shqiptar, fekundimi in vitro konsiderohet luks, prandaj dhe nuk mbulohet në siguracionin ose të mbulojë shteti një pjesë trajtimit. Seriozisht e ke? Po. Kush është konsideruar kur është bërë ligji? Domethënë është konsideruar si kirurgjia estetike për shkak. Gjithë në Shqipëri çmimi është goxha më i lirë se sa në vendet e tjera, domethënë. Është pak a shumë, do thosha, ajo që është investuar shumë është në cilësi këtu. Domethënë, nëse në fushat e tjera të mjekësisë ne shohim ndonjëherë diferenca me jashtë, në këtë fushë ju a them me bindje që nuk ka diferencë. Pra siç funksionon jashtë është njëjtë edhe këtu. Absolutisht. Të ja them me bindje të plotë. Kjo është çështje instrumentash, është çështje laboratori. Është shumë e komplikuar. Një është teknologjia. Po. Dy është eksperjenca. Është investuar shumë që unë të kem këtë eksperiencë, është investuar, domethënë unë kam shkuar jashtë, kam marrë trajnime, u bë 10 vjet që merrem me këtë punë. Është investuar ekipet që punojnë. Ju jeni specializuar? Jam trajnuar jashtë për këtë. Po. Pasi kam mbaruar fakultetin e mjekësisë, jam specializuar për këtë. Ideja është që dhe ekipet që punojnë janë marrë dhe paguhen. Nuk paguhen pak. Çmimi i fekundimit in vitro që ofrohet në Shqipëri është pak a shumë njësoj ose më pak me vendet e rajonit ose me gjithë Europën. Ajo që ndryshon pak këtu është që çdo gjë pacienti këtu e paguon nga xhepi. Ndërkohë që në shumicën e vendeve europiane dhe mund t'ju them edhe Maqedoninë e Veriut që ka dhënë një çek për 1000 eurosh dhe ja jep pacientit të bëjeni ku doni dhe e ndihmon në këtë aspekt. Duke ndihmuar çiftin, më besoni që një çift që nështrohet fekundimit in vitro, flasin për një procedurë që kushton dhe nuk është e sigurt që arrihet shtazani. Ka një paradoks këtu tani, se këtu tani detyrohemi të flasim për politikë. Por në qoftë ne, edhe Shqipëria, nuk bëjmë përjashtim, ankohemi për rënje të lindshmërisë. Dhe ti si shtet nuk e financon këtë gjë ose nuk e fut skemën e sigurimeve, s'ke nevojë ta financosh. Ka një gjë që nuk shkon, domethënë sepse i bie që ti e ke lindshmërinë vetëm për propagandë. Nuk dua të flisja për këtë, por ideja është që duhet të dhënë një z kësaj. Mbase nuk është se s'duan, po duhet të dhënë një z. Mbase duhet ngritur një grup interesi të cilit të lobojë për të ngritur zërin që ekziston një grup popullate që ka nevojë për këtë gjë. Dhe më besoni që një çift që do t'i nështrohet fekundimit in vitro dhe nuk ka mundësi, domethënë ka mundësi aty për të pasur një fëmijë, është si molla e ndaluar, domethënë që ka mundësi e ka aty, por nuk vetë do të për shkak të parave, nuk është e lehtë. Nga eksperienca juaj, doktor, është rritur numri i çifteve të reja që vinë dhe kërkojnë fëmijë në këtë lloj forme, pra nuk munden që ta bëjnë në mënyrë natyrale, për shkaqe nga më të ndryshme. Në Shqipëri nuk mund të përjashtojmë nga gjithë vendet e tjera. Konsiderojmë rreth 10% e çifteve, të cilët kanë tentojnë dhe kanë nevojë për teknikat e riprodhimit asistuar për të pasur një fëmijë. Do të thënë, edhe neve gjithmonë e më shumë, shikoj edhe këto emisione që ne bëjmë, dhe tani që flasim, gjithmonë flasim më shumë. Këto kanë rritur informacionin që vjen tek çiftet, tek njerëzit, dhe duke u rritur informacionin, njerëzit kërkojnë më shumë. Dhe përveç pjesës që
ne flasim sepse punojmë, diku, kjo ka një rëndësi shumë madhe për njerëzit. Sepse njerëzit informojnë, është shumë rëndësishme informacioni. Dhe ne mund të themi çifte që kanë shkuar në mjek të cilët nuk janë specialist, për 10 vite e vite me radhë, dhe kur ne i shojmë që ata kanë dashur një trajtim saktuar që në fillim, për janë 10 vite të humbura. Ideja është që ti do shkosh, por në radhë parë do ekzaminohesh, radhë dytë do ndjekësh një procedurë, nuk shkohet direkt për laborator. Exact. Ja ku jam edhe ajde ta kalim në laborator. Dhe thënë, ajo mesazhi që duhet përcillet është që çiftet e rëndësishme është të kontrollojnë të mjekët specialistë të infertilitetit, ose të fertilitetit. Unë kam qef të quaj mjekët e fertilitetit. Okay. Sepse është rëndësishme kjo, sepse ne kemi eksperiencen, kemi njohurit në këtë fush, në qëse mua më pyet për zemrën, nuk kam njohurit. E specializuar në këtë fush, dhe më? Atere, duhet shkuar të mjekët të cilët janë të specializuar për këtë fush. Mos të humbet ko me trajtime boshe. A, e marrësh. Edhe një pyetje tjetër, tani ne kemi dëgjuar shpesh për këtë ngrirje në vezëve. Mua më duket si kronik roz kjo gjë, domethënë. Jo. Nuk është. Jo. Është bërë roz. Çfarë thotë kjo domethënë? Okej. Kjo është pjesë shumë e rëndësishme. Teknikat e riprodhimit të asistuar kanë përparuar shumë me vite. Dhe në vitin rreth viteve 2000 filloi ngrirja e embrioneve. Embrioni është bashkimi i vezës me spermatozoidin. Ndërsa qelizat veç e veç janë më të ndjeshme dhe veza shumë e ndjeshme. Dhe filloi si trajtim tek pacientet të cilat ishin diagnostikuar me tumor. Okay. Dhe duhet të ruanin, nuk ishin fëmijë. Ndërkohë që trajtimi tumorit e ka bërë jetëgjatësinë shumë të madhe dhe ka tumore të cilat dekurohen. Patjetër. Dhe në një moment të dytë të jetës ato do donin të kishin një fëmijë. Por kimioterapia ose radioterapia i dëmtonin qelizat riprodhuese. Dhe çfarë bënin? I ngrinin qelizat përpara, bënin trajtimin dhe kur të donin një shtatzani më vonë, atëherë kishin qelizat e ngrira që mund të mand fekondimit in vitro, mund të bënin fëmijë. Ndodh kjo me moshën, doktor? Për shembull, nëse do pyesja. Okay. Si? Këtë do pyesja, vazhdo. Për moshën, desha të pyes. Nëse një grua zgjedh që të jetë shtatzan në moshën, nuk e di, 48-50 vjeç. Edhe vendos t'i ngri vezët, edhe në atë moment kur dëshiron të jetë... I ka vezët aty. Po. Kjo nisi kështu për trajtimin e tumoret, Kjo vjen edhe për meshkujt, edhe për spermatozoidet, ngrihen përpara se të bëjnë kimioterapi. Kështu që e njëjta gjë vjen edhe por qeliza vezë ishte më e ndjeshme dhe nuk ishte kollaj. Me përparimin e kësaj teknike në rreth viteve 2010 bëri boom sepse shumë kompani në Amerikë, Apple apo gjitha këto kompanitë më të mëdha, Google-i, i thonin grave që punoni, ju ja paguajmë ne ngrirjen e vezëve, dhe kur ju të doni shtazani më vonë mosh, i keni aty. Dhe kjo u bëri boom marketing shumë madhe të shumë, u fut dhe kjo që quhet social ngrirje sociale e vezëve, e cila bëhet e gratë të cilat nuk janë të martuara, ose janë të martuara dhe nuk duan të kenë një fëmijë dhe janë mosh 35-38, që është më e mira, dhe i ngrin vezët. Dhe në momentin që janë gati për pasur një fëmijë, i shkrin. Unë e konsideroj këtë si një zgjidhje, është aty, por nuk duhet menduar si, ok, i ngriva dhe mbaroj filmi. Pse? Sepse fekondimi in vitro, kur ju të përdoren vezët, nuk është e sigurt. Unë jam pro lëshimit të mesajit që gratë duhet të kenë është prioritet bërja e fëmijëve dhe arritja e shtatzanive, nuk mund t'jetë karriera, prioritet. E, kupto. Pra, në fund fare, nëse ke një problem, duhet vish të ekzaminohesh, dhe pastaj mund shkosh dhe i tek in vitro, mund të rekomandojnë edhe ngrirjen e vezëve, por fillimisht duhet ta nisim kështu, duhet ta nisim nga e para. Ta nisim nga ABC-ja që është shumë e thjeshtë. Kontroll, lokalizim problemit, zgjidhje në varësi ti. Dhe ndërkohë ju thoni që vetëm 10-15% e rasteve shkojnë në in vitro, sepse pjesa tjetër mund zgjidhet ndryshe. Eksakt. Gjë që do të thotë që nuk është se ka dëshirë njëri të ta masi kokën me pesat që te klinika, do të japin zgjidhje. Kjo është gjë. Tani besoj që ne jemi klinikë që punojmë për gati 10 vitesh, po. Kemi kalojmë gati rreth 2000 çifte çdo vit. Dhe besoj që çiftet që kanë kaluar në gjithë këtë periudhë kanë provuar vetë dhe ne shumica duhet të them që kemi një përqindje suksesi goxha të mirë. Do të thonë shkon për moshat 9-35 vjet shkon gati 65%.
sukses, që nuk është pak. Për moshat, sa më shumë kalon mosha e gruas, aq më pak, edhe përqindja ulet gjithashtu, po të gjithë këto çifte që kanë arritur një fëmijë që e kanë pasur suksesin, tani ne na rekomandojnë dhe të tjerë dhe e kanë kuptuar këtë gjë që nuk është, nuk funksionon ashtu. Doktor, të falenderoj shumë për shpjegimet, për qartësinë, edhe për bisedën e këndshme, sepse në një farë mënyre shuajmë dhe krishërinë. Dhe ndërkohë unë përpara se ndajemi bashkë me Sibon dhe t'ia lëm fjalën Albanit, do ju rekomandoj ta nisim këtë gjë as te ekzaminimi, po te dysheku, se do të kemi dyshek goxhat komod. Kjo është arsyeja që jam tek një propozim që dua t'ju apërcjell. Bashkë do të shihemi nesër. Shihemi nesër.